ze szkołę publiczną, ponieważ pieniądze na chińskie subiekty redakcyjne, które mają gazy, prokurora, pram, prokurorista, prozyczna. A cila kaustrua jest na chińskie, kundel wendyli jest numer 95, dat nie wlepę szkolik, dy nie jest na wiec, to komisjony kawał kwalifikacyjny. Co sa dziukować na litrów dziukuszy podbolenia dyszara, które słucha alba na szula. Vekana përbolje, në cilësina i latore gjyqtar Luandati, gjyqtar Antar, Rezata Shuc, Sokol Somo dhe Avian Hajdari. Për dokumentimin e kësaj seance gjyqtore, trupi gjykuese të asistohet nga sekretare Anisa Shejdini. Atëherë, trupi gjykuese ka kaluar në këtë seancë publike, pasi shqyrtimi çështjes filloi në dhomë këshillimi në datën 18 mars 2019 ora 9:30. Vëzhgusja ndërkombëtare e ONM-s, zonja Mia Rësing, për ankimin e subjektit të rivlerësimit, Rovena Gashi, ka paraqitur në Kolegjin e Posaçëm të Apelimit një gjetje dhe prova bashkëlidhë ushtar, në zbatim të nenit B.3-B e anekse të kushtetutës, dhe nenit 29.10 të ligjit 84-2016 për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Trupi gjykues. Pasi është njohur gjatë gjykimit në dhomë këshillimi me gjetjen dhe provat e paraqitura nga vëzhguesa ndërkombëtare ONM, bazuar në nenin 51.1-A e ligjit 49/2012 për gjykimin administrativ dhe gjykimin e mosmarrëveshjeve administrative, vendosi shqyrtimin e çështjes në seancë gjyqësore publike. Gjykimi në seancë publike u vendos për të dhënë mundësinë subjektit të rivlerësimit për të shprehu në lidhe me këtë gjetje dhe provat bashkëpirushtaj. Sjellim në vëmendje që Kolegji Posaçëm i Apelimit është e vetë nga gjykatë e procesit dhe bazuar në nënin 100.3 e aneksit të kushtetutës, ka për detyrë të korrigjoj çdo gabim procedural të mundshëm të kryer nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. Atëherë, verifikojmë prezencën e palëve. Zonja Gashi, prezencë. Keni nevojë të të mbrojtur në këtë gjykim? Gjatë seancës time në Kolegjin e Posaçëm të Apelimit, kam nevojë të asistohem nga zonja ima Gashi në rolin e ndihmëse. Okej, atëherë do doja nga ana juaj, e para një herë një dokumentit të pasimit, të gjithë të bjetë rivlerësimi dhe në anën tjetër për saj përket mbrojtë të tuaj? Në rolin e ndihmëse. Në rolin e ndihmëse, okej. Ok, subjekt i rivlerësimit, me dokumentin e identifikimit, për efekt dokumentimit. Më falin, nga mbi emri, konstatoj që është në një familjarë një uaj. Do të ketë një cilësi posaçme procedurale, apo thjesht... Do të jetë në rolin e ndihmësit, do më asistoj gjatë këtij procesi, vetëm në pranim tina. Vetëm në pranim tuaj. Ok, atëherë, lidhur me... Këtë kërkes tuaj për të asistuar në këtë gjykim në Kolegjin e Posaçëm të Apelimit, do ta shpjegoj si kërkesë dhe trupi gjykues do të shprehet lidhur me të. Verifikojmë dhe prezencën. Më udhëroni? Deklarimet lidhur me? Po pa tjetër, mund të në cilësime, atëherë bën një deklarimin tuaj dhe pastaj trupi gjykues do të vlerësojë lidhur me këtë kërkesë. Përshëndetje, unë jam Ema Dashi, jam zgjedhur nga subjekti i rivlerësimit në cilësinë mbrojtëse, sësa gjatë gjithë procedurave, në cilësinë ndihmësit, gjatë gjithë procedurave që do të shqyrtohen në Kolegjin e Posaçëm të Apelimit, vetëm në pranim të subjektit të rivlerësimit, unë jam dakord, e pranoj plotësisht të cilësi, do të marr pjesë në çdo seancë, me gjithë të drejtat procedurale që i njeh subjektit të rivlerësimit gjatë kësaj procedure. Dokumentin e identifikimit. Doja të pyesja zonja Gashi, Ema Gashi. Urdhroni. Përsa i përket profesionit dhe punës tuaj, aktivitetit tuaj? Unë jam Ema Gashi, gjyqtare në gjykatën e rrethit gjyqësor Durrës. Motra e subjektit të rivlerësimit,
Vajza e Zotit Nureddin Gashi, të cilit u bë procesi i rivlerësimit nga viti 1991 në vitin 2018. I pyta vetëm për vjet në konvencion të ligjit. Për sa i përket profesionit tuaj dhe çonë të plotë. Me që do të qenë edhe babai në motra ime, unë jam familjare të tyre. Shpjegime të cilat nuk janë kërkuar nga publiku. Dakor, faleminderit. Në rregull. Zoti Jacobs, prezant, si vëzhgus ndërkombëtar. Atëherë, do bëja të pyetja zotin Jacobs dhe subjektin nëse kanë kërkesa të tjera paraprake lidhur me një sekondë. Këto proces gjykimi. Okej. Tani. Në përmjet e-mailit, subjekti i rivlerësimit Rovena Gashi është njoftuar që në cilësin e vëzhgueses ndërkombëtare të caktuar për të asistuar në kolegjin e apelimit, të subjekt rivlerësimi do jetë vëzhguese ndërkombëtare zonja Mia Rozin. Përsëri, me dy e-maile, në e-mailin zyrtar, subjekt rivlerësimi është njoftuar nga kolegji posaçëm i apelimit që vëzhguese ndërkombëtare për arsye objektive shëndetësore nuk mund të jetë e pranishme, jo më lartë se dje mbas dite ka ardhur e-mail tjetër. Ripërsëritje e njoftimit të vëzhguesja e caktuar nga operacionin dokumentar i monitorimit për të marrë pjesë në procedurat e këtij subjekti rivlerësimi nuk mund të paraqitet për arsye objektive. Në mënyrë të papritur, ne sot konstatojmë në seancë që është i pranishëm një vëzhgues tjetër dokumentar për të cilin nuk kemi njoftuar. Tani, paraprakisht, a ka ndonjë akt, ndonjë veprim procedural të kryer nga operacionin dokumentar i monitorimit për zëvendësimin e përfaqësueses ndërkombëtar që do marrë pjesë në procedurat e rivlerësimit të zonjës Rovena Gashi? Nuk e di, zotëria, sot, në çfarë cilësie është, ka një vendimarrje, një akt në operacionin ndërkombëtar i monitorimit? Faleminderit, zonja Gashi. Është vërtet që ka patur një komunikim nga ana e kolegjit posaçëm i apelimit, pra trupi gjykues, shmoi që të informonte për efekt të transparencës, pamundësinë objektive, për arsye shëndetësore, të vëzhguses ndërkombëtare në këtë seancë, ashtu siç është e vërtet që në email është njoftuar që gjithsesi seanca publike do të hapet në ambientet e kolegjit posaçëm të apelimit në datën dhe orën përcaktuar. Siç e shikoni, jemi në fazën procedurale ende të arsyes së kërkesave paraprake, sa do të thotë nuk kemi hyrë në fazën e kërkimit të kësaj çështje. Faleminderit. Zoti Teo Jacob, ndonjë kërkesë paraprake lidhur me hyrjen e gjykimit? Thank you, Your Honor, members of the court. Indeed, my name is not Mia Rusi, as you can see. My name is Theo Jacobs, and I'm representing here the International Monitoring Operation. You already informed the SSC and the panel that you received an email from my colleague, who is indeed sick at home, and my presence here is only in order to smoothen the procedure and to express our appreciation to the court if the hearing would be adjourned until a later date. So I think this is in the interest of justice and in the interest of the SSC and the procedure in general, so that the procedure can be followed by the IO who is normally assigned to the case and who is most aware of all the details and can represent the International Monitoring Operation, I think. Faleminderit, Zoti Jacob. Do të pyesa subjektin e rivlerësimit dhe ndihmën, siç e ka prezantuar deri tani, pavarësisht se gjykata ende nuk ka marrë një vendim lidhur me këtë gjë. A kuptuat kërkesën që paraqiti Zoti Jacob? Po, pak. Sa po parashtron? Mund të thonë? Po, faleminderit. Atëherë, siç e kuptuam, ne dhe ju kërkojmë ndjesë se nuk i kishim bënë kufje të toksinit. Dhe që thotë që ka një vendimare nga operacionin dokumentari monitorimit për të zëvëndësuar vëzhguesen e më pasme që ka kuar për të asistuar për operacion të procesin e rivlerësimit të subjektit të Rovena Gashi. Dhe e falenderoj zotrin edhe ne për këtë që kemi ardhur sot për të treguar pranim prezencën disponibilitetin tonë në këtë proces dhe zotria për këtë që vim ka ardhur për të treguar që ti subjektet që të malte në këtë procedur rivlerësimit të kanë vjekin ato do të tjenë të pranishëm. Mirë po, në të nëvështrim të faktit që ka një vendim ku është përcaktuar një vëzhgues ndërkombëtar për të marrë pjesë
në subjektin e represimit Robena Gashi. Dhe në konversim të faktit tjetër që zotëria sot i pani që vëzguës i tjetër nuk ka një vendim të përkën të përndësor përvajsuese e më pashme në këtë procedur, ne referuar për kaptimeve të aneksit të kushtetutës të Republikës e Shqipërisë për rolin e vëzguës e të kontar të procesit të regresimit si në KPK dhe në kolegin e postatit të apendimit. Referuar për kaptimeve të ligjit nr. 84-2016 për i vëzguës e të kontar të vishar dhe prokurorëve të Republikës e Shqipërisë në Shqipërisë në Shqipërisë. Kësë në kohë të aktuar një vëzguës e të kontar. Kësë në kohë të vëzguës e të kontar. Excuse me, I have to listen to you through translator, yes. Okay? It would be very appreciated if you would, thank you. Atëherë, i lutem, e para për efekt të dokumentimit të si procesi, gjykimi, duke qenë se pjesëmarrës në proces janë në vëzhgusë ndërkombëtar, do të thotë që është e nevojshme për ta në kohë reale ajo çfarë paraqitet. Ndërkohë, i lutem, më fjalë, juve po vazhdoni të merrni një fjalë ndërkohë që s'ka ende një vendimarrje nga trupi gjykues për të njohur cilësinë tuaj të ndihmës ligjore. Do të doja që të limitoheni, do të doja që të limitoheni, po pra, po tani po do doja të limitoheni, do të doja të limitoheni pa na të vëndë në pres, do doja të limitoheni në vijimin e diskutimit tuaj mbasi të ketë një vendimarrje nga trupa lidhur me këtë çështje dhe në kohësinë me kërkesën që paraqiti vëzhguesi ndërkombëtar si kërkesë para pake. Faleminderit. Vetë subjekti drejtë për drejtë, edhe a i të takton në cilësin e filmësit, atëherë unë kam të përgjës për të reale që mua të mos më limitohet asë gjë, sepse subjekti e dojë dhe të larimi që më në pranova në përgjës dhe sa për të limitohet asë gjë të drejtë për të reale për të reale edhe asë të drejtë për të reale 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 legitimohen në cilësin e ndimësit të subjektit të regjësimit, se në pas të diskutojnë për të të tjera kategorale që unë vetëm edhe nga të ndrimi i vëzhguesë në kontar të monitorinë të ishëta. Falenderit. Zonja Gashi, konfirmoni ato të shkarë sa po parashtrojë ndimësja ligjore, e cila enda nuk e ka marrë të pisim nga trupi gjukur? Ndimësja. Ndimësja, më falje. Okej. Atëherë, trupi gjykues do të rishet për të marrë vendim lidhur me kërkesat e paraqitura nga subjekti i vlerësimit dhe pjesëmarrësit në proces vëzhguesit ndërkombëtar. Do të ketë një ndërprerje prej 30 minutash, kamerat në përfundim të këti momenti procedural duhet të lënë salën e gjykimit dhe mëtej, kur të kthehet trupi gjykues, mund të vijojë pasqyrimi i gjykimit nëpërmjet medias të shkruar. Faleminderit.